Donald Trump ka fajsuar Volodymyr Zelenskin për fillimin e luftës me Rusin një ditë pasi një sulm masiv rus vrau 35 persona dhe plagosi 117 të tjerë në Ukrainë. Presidenti amerikan tha se lideri i Ukrainës ndan fajin me presidentin rus Vladimir Putin për miliona njerëz të vdekur në luftën në Ukrainë. Ju nuk filloni një luftë kundër dikujt 20 herë më shumë se madhësia juaj dhe më pas shpresoni që njerëzit u japin disa raketa, u tha i gazetarëve në shtëpinë e Bardhë, duke fajsuar gjithashtu ish presidentin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës Joe Biden për konfliktin. Komentet e Trump vijnë pas zemërimit të gjerë për sulmin e Rusisë në qytetin Ukrainas të Sumy të dielën, i cili ishte sulmi më vdekjeprurës ndaj civilëve këtë vit. I pyetur për sulmin më herët, Trump tha se ishte i tmerrshëm dhe shtoi se Rusia kishte bërë një gabim, por nuk dha detaje. Miliona njerëz kanë vdekur për shkak të 3 personave. Le të themi Putin numër 1, le të themi Biden që nuk e kishte idenë se çfarë dregjin po bënte, numri 2 dhe Zelensky, është shprehur Trump. Trump është përplasur vazhdimisht me Zelenskin që kur ai u kthye në detyrë këtë vit dhe më parë është dukur se ka fajsuar Ukrainën për fillimin e luftës. Tensionet mes dyshës kanë qenë të larta që nga konfrontimi i tyre i ashpër në shtëpinë e Bardhë në muajin shkurt. Gjatë atij takimi Trump akuzoi Zelenskin për bixhoz me luftën e tretë botërore dhe e qortoi atë për mos fillimin e bisedimeve të paqes me Rusinë më herët.